E cilësuar si njëja e qytetit ku takon të gjitha rrugët e tij të brendshme, Shëtitorja Taulantia prej disa muajsh po I nështrohet rekonstruksionit të plot. Tashmë kjo hapësirë ka marrë pamjen kryesore dhe ka nisur të frekuentohet nga qytetarët, ndonse punimet nuk kanë përfunduar. Projekti përfshin rreth 1 km vi bregdetare, sistemimin e rreth 30.000 metër katror sheshe dhe ndërtimin e shkallarëve deri në det. Punimet në terren nisën në gusht të një viti më parë. Kozgjatja e tyre, referuar tabelës informuese, është përcaktuar 18 muaj. Në kundërshtrimin e qytetarëve dursak, është betoni ai që po lulëzon, duke mbretëruar në të gjithë këtë sipërfaqe. Nga ana tjetër, sipas banorëve në afërsi të Shëtitorit Taulantia, sa herë që bie shi, kjo zonë përmbytet. Realizimi I projekteve të pamenduara dhe të pastudiuara mbeten një problem për qytetarët dursak, duke u mbivendosur dhe duke u kthyer në detyrime për taksa paguesit. Investimi për të cilin fondi limiti përcaktuar ka kapur vlerën e 362.8 milion lekëve, ka nisur të krijojë probleme pa u përuruar ende. Ndërsa është parashikuar që punimet për rikualifikimin e Shëtitorjes Taulantia të përfundojnë në muajin nëntor të këtij viti.